po dyshoj, e kjo është pjesa jonë e preferume me një gjithçka për mod. Më na tregu ma shumë ku sot edhe ka me mbajt eventi i madh i Prishtina Fashion Night. Prishtina Fashion Night Gena Time Clinic, e cila është edicioni 22 me radhë. Do të mbahet sot prej orës 19:15, ku do të fillojmë me studentat e Akademisë Evolution, pastaj do të ketë edhe spilat kolektive, të cilët janë gjithsej dhe të dizajner. Lokacioni do të jetë në White Garden. Edhe të shohim, përgatitjet kanë fillu, gjitha gjanat janë ka shkojnë shumë mirë, ekipa është të punu prej mëngjezit aty, edhe përshpesoj që kemi me pas net të ndryshme të Prishtina Fashion Nights Gena Time sot. Unë edhe kam qenë pjesë aty dhe e di që pa dyshim që do të jetë një natë shumë e bukur. A mund të shumë tregu për bashkëpunime që do t'i keni, kush do t'jetë dizajner? Spari do të filloj me Akademinë Evolution, e cila është nga ora 7:15 potencova, pastaj prej orës 8:15 do të filloj me Florimi Fashion, është Anita Fashion, Matron Dresses, është Traditional Couture Tina, Valone Fashion Group, është Sara Fashion, është Ari The Brand, një shok i përbashkët i Joni, është Bianco Spoza, e cila është nga Macedonia, e kemi Gjaneta Fashion edhe Kolegji Univerzum, e cila e përfundon Prishtina Fashion Night. Do me thonë, do të ketë laramani të veshjeve, nga veshjet e përdeshme të cilat punojnë studentët, deri te velloja e bardhë, e cila është tradit në shta të na dhe që gjithmonë është sezona tash e dasmave dhe punojnë shumë edhe me vello të bardha.